أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهدي الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا عباد الله اتقوا الله واتقوه، إن الله من الذين هم مسلمون. فلن دريم التحكيم تتقون الله وتكيو ستجسيس اتسيرنا مليدنا خطبا أصوتنا متايما إكسايديتا ذيبرا أمير خود بيا أبار فلندريمي تغن اللهوت زوت تبودو تشيبه باشا دمشي الله تشوفشين بي محمدين mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i pasojnë ata me të mirë deri në ditën e gjykimit. O besimtarë, keni frikë Allahun ashtu si të takon atij dhe vdisni duke qenë musliman. O njerëz, friksojeni Zotin tuaj i cili ju krijoi prej një njeriu, ndërsa prej atij kërkoi bashkëshortën e tij, kurse prej këtyre të dyve krijoi shumë meshkuj e femra. Dhe friksioni Allahut me emrin e të cilit ju kërkoni të drejtat, ndërsjellar dhe ruani lidhjet farefisnore, se vërtet Allahu është për herë mbikëqyrës mbi ju. O besimtarë, friksioni Allahut të thoni vetëm të vërtetën, ai do t'ju bekojë veprat tuaja dhe do t'ju falë gjunat kush i bindet të Allahut dhe të dërguarit të tij. Do t'ju falë gjunahat kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij dhe të arrijë një fitore madhështore. Vëllezër besimtar, friksojeni Allahut dhe dijeni se veprat janë të arriturat e njerëzit dhe të cilët del për kësaj dynjaje dhe se mbi ato bazohet përfundimi i tij me ahiret. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë: "Të vdekurin e përcjellin tri gjëra: familja e tij, pasuria e tij dhe veprat e tij dy kthehen, kurse një mbetet me të." Kthehet familja dhe pasuria e tij, kurse me të mbesin veprat e tij. Vepra pra është shoqëruesi i njeriu në varr dhe është shkaku kryesor i begatimit të tij në varr ose i dënimit të tij në varr. Përcillet në një hadith se vepra e mirë i vjen pronarit të saj në varr në formën e një burri me rroba të bardha, fytyrë të bukur dhe parfum të mirë, i cili i thotë: "Gëzohu për të që do të shohin syt. Gëzohu për këndarësinë e Zotit, gjenetin që ka të mira të pashtershme. Kjo është dita jote e cila është premtuar." I vdekur e pyet: "Po ti kush je?" Pasi nga fytyra ngjan sikur je njëri i mirë, i përgjigj: "Unë jam puna jote e mirë për Zotin
nuk të kam njohur vetë se i shpejt në bindje të Zotit i nga dalëshëm për të vepruar gjunahe, Zotit të shpërlyon më të mira për këtë, ndërsa vepra e keqe i vjen prandaj të saj në varën në formën e një burri, me rroba të zeza me erë të keqe dhe me fytyrë të shëmtuar i cili thot të përgëzoj me diçka rrançese, kjo është dita jote që të e shpëmtuar, e vdekur e pyt po di që e parimron të keqen, kur shef fytyra jote që nga simboli të keqes, a i përgjigjit unë jam puna jote e poshtur ajo që e di rrëth te. Është të ke qenë nga dalëshëm dhe kryer në detyra ndaj Zotit, dhe i shpejt për të vëpruar gjenaha që zemronin Zotin prandaj Zotit të shpëmtuar me shërë, o robi Allahut vepra e mirë është ajo që e shpëson një ju. Në momentin e vdekjes, Allahu Azza wa Jalla thotë, ku i vjen vdekja ndo njëri për tyre jo besimtarve, a i thot, o Zoti im, me këtë që të bëj veprat e mira në botën që kam lënë, a jeti shu e sëllë mu, min mu. Po ashtu vepra e mirë është ajo që e shpresojnë banorët e xhehenemit në momentin kur hidhen në të Allahu Azza wa Jalla thot, ati ata do të therrasin o Zoti im nxjerrna se do të bën veprat e mia e jo nga ata që kemi bërë, ajeti surës Fatir 37. Nëse e përsëritim, Kurani do të vërejmë se Allahu më shumë ajetën në orienton ka vepra ndë njëherë me vepra e ndërlidh shpërblimin si që thotë në thënjën e ti, atë ditë askujt nuk do të bëhet as ndë një padrejtësi, dhe ju do të shpërblejni vetëm si pas asaj që keni bërë, ndë njëherë në lejmërën sa i imbëkqyrë të gjithë veprat e tona, ku edhe thotë unë e di mirë së qëfar bënë jo. Allahu di gjithë shka që punoni jo. Allahu dhe gjënë dhe di gjithë shka. Do njëherë në lejmën se në agakojnë kujtestarit të sirit që nëjmë të gjithë vepët tona dhe i nëmëjmë të gjitha ato. Kurse nda jush kanë përshjelësit, janë shkruesit në ndërshëm, të Allahu të ata e dinë se që kanë punu, që ka punoni ndo një herë në lejmërojnë se ditë në kiametit, do të ballafaqohemi me atë që ka e kemi një vepruar, prej veprave dhe sa ato do t'i shohin dhe do t'i lezejnë. Ato dit njerëzit do të paraqitin grupe që të tregojnë veprat e tyre, kush ka bërë ndonjë të mirë qoftë sa një thërmi do t'a shohë atë, e kush ka bërë ndonjë të keqe qoftë sa një thërmi do t'a shohë atë. Çdo njeri ja kemi varë në qafë llogarinë për punën e tij, dhe ne do t'ja paraqesim ditën e kiametit librin që do t'a gjenë të hapur e do t'i themi lezoje librin tënd, ti mjafton sot si llogaritar kundër vetes, ndonjëherë na lajmëron se njeriu vepron vetëm se për veten e jo për të tjerët. Kur zgjedh rrugën e drejtë, e ka për veten e vet. E kush i largohet asaj i largohet në dëm të vetes dhe askush nuk e merr të keqen e tjetër kujt. Kush bën mirë, e bën për dobi të vet, e kush punon keq, punon në dëm të vet. Jeta e kësaj bote dhunjaje është mundësia e vetme, ku ju mundet të vepron dhe dije se sot ka mundësi vetëm se të vepronsh të mos llogaritesh, ndërsa nëse vetëm se do të llogaritesh dhe nuk do të kesh mundësi të veprosh, jeta e njeriut është e shkurtër, përfundimi i tij është i panjohur dhe njeriu nuk e di se kur do të vijë çasti i fundit, të cilin as nuk do të ketë mundësi ta shtyjë e as ta shoqërojë. Kur t'i vi koha fundit, ata nuk mund të shtyjnë qoftë edhe për një qast dhe asë nuk mund të shpëtojnë. O ti njeri, këtë ditë të kësaj dynjaje, të cilit i jeton jetë e shansë, nuk mund të përsaktohet me çmim dhe se ndi vlerën e këtyre ditëve dhe i shpëzon ata dhe që bën dobi do të investosh në vetë vetën e o lumtur dhe përgjithmonë ndërsa i hunë dhe dëfrim lojë dhe shkujdesje, do t'jesh përgjithmonë në humbje atyre të cilit u shfrytëzuan jetën e kësaj bote, vepronin veprimin e veprave të mira, ditën e kiametit do të thuhet. Ju bëftë mirë, hani e pini për atë që keni bërë në ditët e kaluara, ndërsa atyre të cilët e kalon kohën e tyre të kësaj dynjaje në lojë e dëfrim dhe shkujdesje do të thuhet. Ju keni shfrytëzuar gjithë të mirat në jetën tuaj, do kësore dhe jeni kënaqur me to, ndërsa sot të ndëshkoni me dënimin poshtrues, sepse keni qenë arrogant në tokë, pa kur farë të drejte dhe nuk i jeni bindur Allahut. Ajeti surës Al-Araf, ajeti 20. Kjo është hudja për ditën e sotme, u edhe akona në festë të mbële, u anë sejtë u lëale këmë të rëhamon, u alhamdulillahi rabbi alemin, Allah bilahi minash shaitan rajim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, inna dini inda Allah l-Islam.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى صحبه أجمعين. فلندريم تتحكيم تتقون الله وتكيو ستجسيس كخود بشوف تبكور شوف نديد المدنوش برتجيس بسمتارات بيم صلوات بي بيغمبرين صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمرون بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وعليكم السلام.